Bie fort Aldi Rama, mua bie fort dhe policia shtetit. Policia shtetit e këtë dhe dhimin e kanë shumë. Kjo përplasje verbale mes detektivëve të policisë shtetit dhe kryetares LSI-s ndodhi në Durrës, ku Monika Kryemadhi po zhvillon të një takim me banorët e prekur nga tërmeti, por pa vendosur maskën mbrojtëse. Unë jam Monika Kryemadhi, vla e bia Ramazan Kryemadhit, 9 prill, datë lindja 74, 30.000 lekë shi jotë. Edhe Edi Ramës nuk është asgjë përballë shtëpisë së zonjës. Edhe pse është gjoba e dytë, Kryemadhi nuk e refuzoi, madje duke lënë edhe një shënim mbi të. Ajo tha se më 25 prill qytetarët do ta gjobisin Edi Ramën. Do t'ia çerim maskën. Ti do marrësh në shtëpi me Edi Ramës. Shketi unë do pagoj 60.000 lekë. Jam dedhje kalamajve, ja. Jam dedhje. Banorët i thanë Kryemadhit se kanë mbetur pa çati mbi kokë dhe se pushteti lokal dhe ai qendror nuk kanë ndërmarrë asnjë mask për t'u siguruar strehim, madje i kanë zvaritur. Do vinë në shtator, do vinë tetor, do vinë nëndor. Po shumë mirë. Edhe po bën një vit edhe asgjë. Po kush të vjen nga bashkia? Ku je emri, ku ti trofet? Ku ti nuk japin përgjigje fare. Ne jemi bashki pa kryetar. Ku s'ka kryetar bashkia? Ku nga më shkuve kryetarja? Sa? Lë, më ka përcjell me rezervë. Në Durrës, kryetarja e LSI-s zhvilloi një takim edhe me përfaqësues të biznesit. Ne ju ftojmë të angazhoheni. Angazhoni, kthejeni shpresën qytetit, kthejeni optimizmin. Qofse ne do vazhdojmë me klasë politike të vjetër, normal që optimizmi do të jetë shumë i vështirë për të kthyer. Kryemadhi kërkoi nga qytetarët që më 25 prill të japin përgjigje indiferencës së qeverisë duke ndëshkuar atë me votë.